Takimi prej 3 orësh i liderit të lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti dhe kryetarit të lidhjes demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, nuk ka përfunduar me marrëveshje. Këtë e ka konfirmuar zëdhënës i LDK-s Besian Mustafa duke thënë, takimi ka përfunduar, kemi një lëvizje në përpjekjen për të arritur marrëveshjen mes dy palve. Do të kemi dhe një takim nesër për detaje do të njoftoj me kohën. Që prej zgjedhjeve të 6 tetorit, dy partit po synojnë një marrëveshje për koalicion qeverisës. Sot ka përfunduar dhe afati që la presidenti Hashim Thaçi për kreun e lëvizjes vetëvendosje, i cili duhet të jepte emrin e kandidatit për kryeministër.